Qarkullimi i rrugorës në Lezhë, Ismet Sula është pezulluar nga detyra me vendim gjykate, por cilat janë arsyet? Përshëndetje Sokol, pra me vendim gjykate kemi pezullimin e shefit të policisë rrugore pas një aksidenti ku ka lejuar apo ka favorizuar djalin e ish deputetit Tom Doshi, apo jo? Po, përshëndetje. Në Ktil bëhet fjalë pra për një aksident i cili është regjistruar disa javë më parë në superstradën Laçta, Lezhë, ku sigurisht me sa duket ka qenë në shkelje pra djali i ish deputetit Tom Doshi, i cili është përfshirë pra në këtë aksident. Ky fundit ka përplasur me automjetin e tij një tjetër automjet në të cilin po udhëtonin një çift bashkëshortës dhe përpasoi pra me sa duket efektivët e policisë dhe më konkretisht shefi i qarkullimit të Lezhës e ka favorizuar atë duke e lënë për t'u larguar nga vendngjarja. Por ka patur hetime të cilat janë zhvilluar nga ana e strukturave të policisë, të cilat kanë vërtetuar se kemi të bëjmë pikërisht me fajtor pra djalin e Tom Doshit, James Doshin, i cili me sa duket në një farë forme është lejuar kundrejt rregullave nga ana e strukturave të policisë. Ndërkohë, tashmë me vendim pra të gjykatës së Lezhës dhe me kërkesë të prokurorisë pas hetimeve të cilat janë iniciuar për disa kohë me radhë, është pezulluar nga detyra Ismet Sula, i cili është shefi qarkullimit rrugor pra në drejtorinë vendore të policisë së Lezhës. Por nuk ka përfunduar me kaq hetimin nga ana e prokurorisë së Lezhës. Burimet bëjnë me dije se e gjithë kupola drejtuese tashmë është në hetim dhe në verifikim për të kuptuar se kush ka dhënë pra urdhrin për të bërë të mundur favorizimin e djalit të Tom Doshit. Dhe sigurisht pritet që në vijim të ketë një hetim të imtësishëm. Nga ana tjetër, si është favorizuar Sokol, është larguar, domethënë ku është favorizimi, është larguar nga vendi i ngjarjes me ndihmën e shefit të rrugorës? Në fakt, në procedurat standarde është që duhet ishte verifikuar, duhet ishte plotësuar të gjitha dokumentacionet pra për personin në fjalë dhe sigurisht ndër më kryesoret është se ai është lejuar pra të largohet nga vendi i ngjarjes dhe ka qenë në një farë forme një tentativë për ta zhbërë në një farë mënyre aksidentin dhe autorsin pra që ka patur vetë djali i Tom Doshit, duke lënë të largohet nga vendi i ngjarjes bashkë me automjetin me të cilin kishte përplasur pra një çift bashkëshortësh disa javë më parë. Megjithatë, hetimet kanë vërtetuar se djali i Tom Doshit, pra James Doshi, ka qenë fajtor në këtë aksident dhe për këtë arsye janë ndërmarrë të gjitha hetimet nga ana e prokurorisë së Lezhës, ku sigurisht janë iniciuar dhe janë drejtuar gjykatës për pezullim nga detyra. Tashmë hetimi që ka vijuar dhe do të vijojë në lidhje me gjithë drejtuesit kryesor pra të policisë së Lezhës, do të kuptohet në vijim nëse do të jetë një kompetencë që mund t'i kalojë spakut apo do të vijojë të qëndrojë pra pranë prokurorisë së Lezhës për këtë rast. Ndërkohë Sokol, prokuroria ka nisur hetimet kryesisht apo ka qenë një denoncim që ka vënë në lëvizje policin për të hetuar dhe t'i drejtohet gjykatës më pas për shpërdorim detyre dhe të merret vendimi për pezullimin e shefit qarkullimit? Në fakt, ka qenë ajo çfarë sigurisht është raportuar për aksidentin, fillimisht është thënë se djali i Tom Doshit nuk ka qenë pra fajtor në këtë aksident, por pas janë kryer të gjitha ekzaminimet, të gjitha hetimet nga ana e organit të akuzës, është parë se kemi të bëjmë me një faj në mënyrë direkte pra nga ana e djalit të Tom Doshit, dhe në këtë mënyrë janë parë dhe lëvizjet që janë bërë nga ana e strukturave të policisë dhe janë gjetur pra në kundërshtim me ligjin, pra në shpërdorim të detyrës. Pra kemi të bëjmë me një hetim i cili ka qenë në avans për aksidentin dhe ka sjellë në zbulimin e shpërdorimit të detyrës nga ana e strukturave të policisë së Lezhës dhe më konkretisht në mënyrë direkte nga shefi i qarkullimit, çfarë sigurisht më pas ka shtuar dyshimet e prokurorisë se mund të kemi pra një rrjet më të gjerë të komunikimit mes tij dhe shefave kryesor pra të drejtorisë vendore të policisë së Lezhës dhe drejtuesve, të cilët sigurisht mund të kenë dhënë pra urdhër që të lejohet dhe të kaloj pa u penguar pra djali i Tom Doshit në këtë aksident të ndodhur pra disa kohë më parë. Ndërkohë prokuroria kërkon edhe verifikimin nëse ka pasur apo jo të përfshirë të tjerë në biseda telefonike në marrjen e tabulateve.
Pa diskutim, kërkohet për të parë se si është pra komunikimi dhe cili ka qenë dhe gjithmonë nëse ka patur apo jo një urdhër pra nga ana e drejtuesve. Sigurisht që një gjë e tillë është në dyshimet paraprake të prokurorisë, do të hetohet në mënyrë të imtësishme, do të shihen komunikimet midis tyre për të parë nëse ndonjëri prej drejtuesve pra ka dhënë apo jo urdhër për të lejuar djalin e Tomdoshit për të larguar nga aksidenti. Sigurisht e theksojmë që këto janë dyshime paraprake të prokurorisë, pasi shefi qarkullimit mund të ketë vepruar edhe me veten e tij pra me për këtë vendim. Por sigurisht që dyshimet mbeten të prokurorisë dhe do të ketë një kohë e përcaktuar për të verifikuar dhe për të hetuar në mënyrë të plotë nëse ka apo jo pra shkelje nga ana e drejtuesve të tjerë të policisë së Lezhës. Ndërkohë, në dy javë më parë ju tha që ndodhi ky aksident. Ka qenë me pasoja fatale ku është aksidentuar një çift dhe në atë kohë a është bërë njoftimi nga ana e policisë vendore në Lezhë? Pa diskutim ka patur një njoftim të thjesht nga ana e policisë, megjithatë sigurisht që nuk është kuptuar se kemi të bëjmë pra me një kemi të bëjmë me një aksident të përmasave të tilla dhe në një farforme me një lehtësi nga ana e efektivit të policisë, por që gjithsesi deri tani raportohet paktën se nuk ka patur pra dëmtime në njerëz në këtë aksident, por vetëm dëme materiale. Gjithsesi kjo nuk e justifikon sigurisht edhe veprimin e forcave të policisë rrugore, të cilat në një farforme favorizuan pra një personazh të njohur, por që sigurisht në një far mënyre u arrit të kapej në kohë nga ana e prokurorisë pas verifikimeve, të cilat u bën që në momentet kur dosja praktikisht ishte ose më sakt materiali ishte referuar në prokurori për aksidentin dhe që pa diskutim ekspertiza nxori që vetë djali pra i Tomdoshit kishte fajin e tij në këtë aksident pra të ndodhur në afërsitë e Lezhës. Falenderoj Sokol edhe për vështirësitë për shkak edhe të shiut në këtë raportim. Të falenderoj, do të jemi sërish së bashku në tjera lidhje të drejtë për drejta.